Zatron. Çka pa sheh njeri. E çka një njeri. Çohet njeri shkon. I merr fëmin. E i fut në kerr. Pik dimnit. E baba baba. Ja dhefsha babën. E kosijat, e kazanët, e tenxheret, e na bojnë rezil, e shkojnë e qesin kry një qeveri që jau qe nonën, to veç të nashe, tjetërkun s'e sheh, ja ja kërkun n'botë s'e sheh. Po ja qitë gishtin këty edhe me menu mirë, kanë pe voton. A janë ma të mirë, a janë ma të këqij. Hala ma të këqij se ata tjerët. Hala ma të këqij janë. 100 katron. As ata si kom dashtën. Unë i du qilimtar që janë Hagë, normal që kam qef me dalë. Kanë ba ata diçka. Dhe inshallah dalin. Po opozitën, kërë ka pas keq, gjithë e kom kritiku. Jo e një gjallë, më kini një. Për që ata s'më kanë dasht. I kom kritiku. Kanë vjedh. Po s'paku bili, kanë ba diçka, kanë ndërtu dikon, kanë ba do udhët, do sene, edhe kur vje puna me ta shit Kosovën, s'besoj që e shesin ta, çlirimtarët. Këta tjerët, Zoti bre, ja, marrë të men, po s'keni u men, ju keni kasht këty në kry, s'keni u men. Nuk shkohet me votu për inatin Kosovë. Nuk qohet pej diasporë me shku njeri në Kosovë e me votu njerëzit të li farë prostitute, të li farë analfabeti, të li farë maskarallaki që me ta po ato dikush në kuvend morë duhet me të ardhë. Shumë keni asi, shumë. Po votohen njerëzit që punojnë për atë vend. Dhe nëse vjedhin, përjashtohen. Qysh mërë, po nuk ka deputet as nuk ka në qeveri as nuk ka njeri që s'ka vjedh. E ka me pas buxhet. Çka me bo? Pëshini vërshimet tash. A pëshini që ka ndodhë Kosovës. Popullin kokë shpinës. Pa rrymë. Pik dimnit. Ujt e ka marrë. Ngricat e marrin tash. Edhe spitalet katastrofë. Ku më shku ata më shëru? Që s'ka pare do të me dek. A keni bre ndjenja bre Zoti pa jo vra mos met juve çka jetoni jashtë. Unë e kum fol drejtësinë edhe gjithë e flas. Unë nuk kam që me shku në Kosovë me ja bo sherrin atyne, me votue njerëz që si njohune, me ja bo sherrin atyne që jetojnë aty në Kosovë. Do të me konë njeri realist. Jo jeni qu komplet, jeni organizu sidomos dikun 80, 80%, 90% diaspora me atë farë muti të nga mas ti baba, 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 ja dhefsha, baba, po çfarë mut baba ai? Qa ka bo ai? Ka flajt me shkin në burgu knaq, but, ka hangër, ka pi, e lëshun si pllumin, e lëshun me qëllim me punu për ta, ja falen jetën, shokët, krejt, u këshin hoti, krejt ata u masakrun, shkun, s'dihen ku janë, këto e lëshun se dylberë, edhe më qu me besu, me besu një njeri që kry e bëth e kom e krejt i ka në Serbi, e me i shoh çlirimtarët. Kush e bo këto në botë përpos narodi i Kosovës? Narod jeni ju. Ju jeni narod një pjesë e madhe edhe ju jeni milet. E ashkali e gazep. Popull ka pak. Unë e di që është funksionon shteti se jetoj në një shtet që 36 vjet ku është shtet për i me. Të s'ka, të nuk mundet të kryeministër më que me thirë gjykata ose diçka me vjedhe, se mos me shku aty mu vizatu, s'ka qare pa shkue, s'ka lidhje kush o. Vjedhe këtu njëherë, pa që mo, komplet e qesin për jashtë, e dënojnë. Të na, pa disa hajnit janë bon bre, 400 milion për 5 vjetë, ka shkun ato, 400 milion, të ble villa, të ble kne, të dal mas kurva, merr kurva, dil shëtitu në për Zvicër, në për Gjermani, në për Amerikë, në për anej, kush? Rrogasht. E jo, baba, baba, edhe shkojmë ta votojmë për inatit Hashimit, për inatit Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, hajt punë e madhe kush do qoftë, veç votoni, këta mos janë. Hej, mëre të mirë. O, s'kini përmen ju, po kosht e kini kryt, plot kosht, kosht e kini. Kur do me konë një realist, unë 100 herë më kanë kjo partia janë dhe këta i kum, i kum kundërshtu 100 herë, edhe për para. Për që tha edhe kanë rezerva ndaj meje. Kur të keq unë i thëmë keq është, vëlla mi pas, nënë se të babë që thëmë keq i era. S'bo me vjedhë era. Nuk bën. Të është je tash kryeministri, je tash presidenti, je kryeministri, jo, pisjesë një familje sa shoj, për çfarë familje sa shoj, për çka me qit? Ata sa mirë mu përzin politik heq, të trusin kevën dhe të rrini, jo me nga mas shpionëve atje, e me ja kthy shpinën çlirimtarëve. Unë s'kam respekt për ta gjallë, heq mo, për asnjë. Ky kryetari, ky i Drenasit, ky kampioni, ju ka mytë Drenasit tek të në kolëm atje, kampion. Me çka kampion pas? Me hajnia, me miliuna. Kampion. Më të ju duh, të bojnë projektet për para suedezët, që e din që i bje shi e bore i merr ujë, e mi bo projekte, në mi maru në e farë dalje, dikon mos me hi ujë të asajt në për qytet, e tash ish dalë me qizma, langa, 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 kishe pa flas diçka, e ku, ku, për juve çka ju ka gjetë. Po populli ka fajt, ju i keni fajt, jo këta. Se këta ju kanë gjetë juve budallë dhe ta lujnë me juve që dunë. Po hojna si du, vëlla, kush do që t'jenë ata? Në Kosovë, komplet, pasha zotën. Komplet do të me hinë fshis, pej të parit, dejt mramin me hjek. Tonë kanë vjedhë. Pozit, opozit. Amo këta që jenë tash, që i keni qitë, këta janë me të vjedhë. Po këta kanë me ta shit krejt. Ta kanë me ta instalue Serbinë aty që kini mu çudit edhe vetë, valloj, tu të na ka me met autonomin kuadër Serbisë apet Kosova. Besoni, Zoti jau, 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 pifta të men që i keni dhe atë pak men. Po këqyrë kanë thonë njëri do të me këqyrë me kanë ecë, qasi është, plesh që thëshin. Kë këqyrja, me kanë është kë, Dejona Mihali, grek. Martin Berisha atje, faqe zezë. Krejt i ka klasën politike që i kanë lidhet ja me Greqi, ja me Serbi. Ka mundet me ka këj mirë, o pas. Që del në gjeh një, dy, tre mikrofone, ja u qëtë por dhe thi, jo, sikur gjonja, ba, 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 ja, mo, ja qifsha, babën juve. Po çfarë babe mutit kë? Zoti bre, ja, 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 marrë, edhe ato men që i keni. Okej, me kon këta që s'e ndalë të të Kosovës, nuk e ndalë jashtë, se din, aty s'kan po, thët njëri, e din, mo jo, që jeni ikë pej tina, jeni ikë pej Kosove, për mi pas një jetë më të mirë, jeni orë kanë, e qoni, organizoni, e shkoni atje, e ja votoni atë më të bobën, e juve atje, e i merrin qafë ata, jo keni faj, juve zoti madhë mos met pa ju vra. Dhe ka mi vra. Të po ku jetoni, të po që këty ka ligj, ka shtet, ty s'guxon me vjedh këty, ka rregull. Ju kom thonë edhe për parë edhe apet po ju them. Mitrovica mos dal dallaveri tyne qështu zinxhir që ku kam qafën. Ja japi. Banjsko, mos dallaveri tyne, inskenimi tyne komplet, që qafa. Mos kofshin qita, Kurtoviqi me krejt kllopën e tij kryt lidhur në Rusi dhe në Serbi, që qafa. E çka doni me prit prej tyne vëlla? A jo që jeni dalë jashtë tash s'ka këni ngosht, jo punë e madhe, po i nesër baba kina kthejnë tonë bre. Dhe shko ho bre, për me më mu, tonë i kishin kthy, shka po të vynë kjo farë këty, me, me flliq, e ka flliq edhe, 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 edhe kanë. Faqja zezë. E tani, çka? Çka? Rreni atje, mas i keni votu, babën e ju, ju dhefsha në ta, e ballafaqoni me problemet që i kanë ata, që jetojnë atje, me spitalet e me senet e me krejt, tani shkoni, votoni e thuni babë. Mërë gërnase, mërë drejt që pa jo hongër më smis. Po kom qarë pa full, se po nervozona.